Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ të orës 23 në Radio Televizionin e Kosovës. Edhe këtë edicion informativ e nisim me lajmin e minutave të fundit, është mbyllur për qarkullim një pjesë rrugës B në Prishtinë pasi që policia ka pranuar një informat për dyshimet që lidhen me një mjet të dyshimt në këtë rrugë në kryeqytet. Rastin për RTK-n e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ameti, e cila ka thënë se policia ka dalur në vendin e ngjarjes dhe ka ndërmarrë veprimet e nevojshme. Rreth orës 20:30 është pranuar informata për dyshimet që ndërlidhen me një mjet shpërthyes, me një mjet të dyshimt në rrugën B në Prishtinë. Policia menjëherë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka nisur ndërmarrjen e veprimeve operative të nevojshme për të menaxhuar situatën, ka thënë Ameti për RTK. Njoftuar për të rejat e fundit lidhur me këtë ngjarje tani. Do të vazhdojmë edhe më tutje duke përparuar për atje ku jemi nisur në bashkimin evropian dhe në aleancën veri atlantike NATO. Manifestimet për 17 shkurtin ka nisur që në orët e hershme të mëngjesit sipas agjendës shtetërore. Kryeministri Albin Kurti në mbledhjen solemne të qeverisë tha se përvjetorët e këtij ofrojnë raste të përshtatshme për reflektime, të cilat rëndom nuk ka kohë të bëhen në ditët e tjera të vitit. Me mbështetjen nga partnerët dhe aleatët tonë ndërkombëtar, ndërtuam shtëpinë tonë të përbashkët Republikën e Kosovës. Një republik parlamentare e mirëfillt, me drejtësi e barazi për qytetarët e saj, kontribuese në paqe dhe garanci për paqe. Një shtet që vlerat demokratike, respektimin e të drejtave të njeriut, gjitha pakëtave dhe drejtësinë sociale e solidaritetin i ka në thelb të çdo kursi politik dhe shoqëror. Një çerek shekulli pas luftës, Republika jonë qëndron e fortë. Ne qëndrojmë krenarë sepse përkundër sfidave shteti ynë po zhvillohet. Pas mbledhjes së qeverisë me nderime nga garda ceremoniale, u bë ngritja e flamurit të Republikës së Kosovës. Me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë, presidenti e vendit Vjosa Osmani Sadriu ka thënë se në këtë ditë shënohet e arritura më e madhe historike e popullit tonë. Në këtë ditë sërish e kujtojmë vizionin e arkitektit të pavarësisë, presidentit Ibrahim Rugova, dhe sakrificën e pashembullt, trimrin dhe guximin e familjes Jashari dhe gjithë ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës në krye me kryekomandantin legjendar Adem Jashari. Se falënderimi i parë shkon për ata dëshmorë dhe martirë të cilët e dhanë jetën për lirinë dhe për pavarësinë e shtetit tonë. Edhe për gjithë ata veprimtar e aktivist politik të cilët nuk kursyen asgjë që shteti jonë të krijohet, e pa dyshim edhe me qëta ndërkombëtar të cilët në ndihmuan që të lindë Republika e Kosovës. Duke i përkujtuar ata, ne ja përkujtojmë vetës edhe çfarë çmimet e lartë kemi paguar për të mbrirë këtu, për njëkohësisht edhe rrugën të cilën do ta vazhdojmë sigurisht drejt integrimeve evropiane e euroatlantike, për çfarë një falëndrim i veçantë u shkon në partnerëve ton, aleatëve ton, ndërkombëtar që na mbështetën e na ndihmuan. Krerët e shtetit kanë bërë nderime te monumenti i të pagjeturve. Në përvjetorin e 16 të pavarësisë së Kosovës, krerët e shtetit bën homazhe tek varri ish presidentit Ibrahim Rugova dhe veprimtarit të çështjes kombëtare Adem Demaçi. Homazhe janë bërë edhe nga kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, dhe kryetari i Komunës Prishtinës Përparim Rama. Tek varri ish presidentit Ibrahim Rugova dhe veprimtarit të çështjes kombëtare Adem Demaçi, homazhe kanë bërë edhe qytetarët të shumtë. Edhe në këtë përvjetor të pavarësisë Kosovës, përfaqësues politik, por edhe qytetarë të shumë nga vise të ndryshme të trojeve shqiptare, bën homazhe vendosën kurora lulesh në kompleksin e familjes Jashari në Prekaz. Me këtë rast, u tha se sakrifica e familjes Jashari është vepra më sublime e cila ishte kulmimi i përpjekjeve shekullore të
popullit shqiptar të Kosovës për liri e pavarësi. 16 vjetori shpallës së pavarësisë mblodhi në kuvend krerët e shtetit, të zgjedhurit e popullit dhe ambasadorët e shteteve mike si dhe mysafirë të shumtë. Mysafir në këtë salë ishte edhe i biri heroit Afrim Bunjaku, i cili u vra në sulmin terrorist të 24 shtatorit në Banjsk. Para ti, krerët e shtetit kujtuan dëshmorët e lirisë dhe falenderuan miqtë e Kosovës, pa të cilët thanë se rruga e shtetit do të ishte e pamundur. Në Mitrovic, pas Isa Boletinit, i bronzët erdhi edhe komandanti legendar Ademja Shali. Qytetarët atje mirëpritën, ndërkaq në Mitrovicën e Veriut, për herë të parë u mbajt seancë solemne që shënoi 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. I bronzët zbarkoi në zemrën e qytetit të Mitrovicës, ikona e lirisë shqiptarëve të Kosovës, komandanti Ademja Shari. Urime dhe shtatorja, ishalla, gjitha shtatorët, kudo që janë, i gëzojnë as bashku. Sakrifica e familjes Jashari simbolizon dhe sintetizon historinë e të gjithë familjeve të Kosovës për liri dhe pavarësi. Për qytetarët Mitrovicas në 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, komandanti u kthye aty ku takon. Ka ardhur qytetin e vet. Mitrovica edhe skenerojën një. Po e pam edhe jem shumë të kënaqur qytetin tonë po. Ndërkohë në Mitrovicë të Veriut, për herë të parë pas shpalljes së pavarësisë, u mbajt seancë solemne në kuvendin komunal. Në këtë ditë të nderuar, shtatëmbëdhjetë shkurt, ne duhet të përjetojmë si një moment të madh të nderimit të përmes të ndërkombëtar, mes të lirisë sonë. E për pjesën tjetër të Veriut të vendit, 17 shkurti shënoi një ditë të zakonshme. Derisa në Mitrovicë u përrua shtatorja kryekomandantit Ademja Shari, kryeqyteti akoma nuk e ka një të tillë. Problemet janë pothuajse të njëjta. Diskutohet për vendin se ku, edhe pse ishte caktuar ko më parë një lokacion. Ndërkohë në komunën e Prishtinës thonë se po e presim përgjigjen e familjes Jashari lidhur me lokacionin, derisa thonë se procedurat e tjera janë të gatshme. Qytetarët nga ana tjetër vlerësojnë se vendosja e shtatorës së komandantit legendar Ademja Shari në kryeqytet është domosdoshmëri. Ndërkohë në Pej u përrua shtatorja ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Në këtë ceremoninë, cilën morën pjesë edhe familjarët e ish presidentit Rugova dhe drejtuesit e LDK-s, u tha se ky nuk është nderim vetëm për veprën dhe kontributin e Rugovës, por edhe për vet Republikën e Kosovës. Në 16 vjetorin e shtetësisë së Kosovës, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken e ka uruar Kosovën duke thënë se e vlerëson partneritetin e qëndrueshëm të rënjosur në mirëkuptimin reciprok. Vlerat e përbashkëta dhe misin mes dy popujve, derisa e ka inkurajuar Kosovën që të zbatojë zotimet e saj, e të ecë përpara përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje reciproke të normalizimit me Serbinë në rrugën drejt njohjes përfundimtare reciproke. Urime për 16 vjetorin e shtetësisë ka përcjellur edhe deputeti i Bundestagut gjerman Peter Bayer. Ai ka thënë se Kosova sot feston pa lëkundur pavarësinë e saj, e vendosur ta formësojë të ardhmen evropiane. Ndërkohë, ambasadori gjerman në Kosovë, Jörn Rode, ka uruar 16 vjetorin e pavarësisë duke siguruar kosovarët për mbështetjen e Gjermanisë. Me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, presidenti shqiptar Bajram Begaj ka vlerësuar se Kosova ka bërë hapa të mëdhenj në ndërtimin e institucioneve. Mesazhe urimi për këtë ditë ka ndërguar edhe kryeparlamentarja shqiptare Lindita Nikola, kryeministri Edi Rama dhe lideri opozitës Lulzim Basha. Urime Kosovës për këtë ditë kanë ardhur edhe nga kryeministri i Maqedonisë Veriut Talat Xhaferi, i cili me një video mesazh të dërguar enkas për RTK-n ka thënë se kjo është ditë e madhe për Kosovën dhe qytetarët e saj. Me rastin e festës, edhe liderët subjekteve politike shqiptare nga ky vend kanë uruar Kosovën dhe popullin e saj.
Ndërkohë në Luginën e Preshevës, qytetarë shqiptar në pamundësi të festimit të 17 shkurtit në vendet publike, kanë zgjedhur që të festojnë vetëm brenda shtëpive të tyre. Kjo pasi që shteti serb i ndëshkon ashpër ata që e festojnë pavarësinë e Kosovës. Shqiptarët e Luginës së Preshevës mund të festojnë 17 shkurtin vetëm brenda mureve të shtëpive të tyre. Përndryshe, për festa në vende publike, ata mund të ndiqen penalisht. Së fundmi kemi edhe deklaratën e zëvendës prokurorit të prokurisë themelore në Vranjë, Sjenë Bajanoc, i cili deklarohet, bën një deklaratë skandaloze, i cili thotë se çdo qytetar në Serbi i cili deklaron se Kosova është e pavarur, shkakton vepër penale. Normalisht që kjo deklaratë i kanë nxit sa më shumë edhe që mos të ketë forma të organizuame të kësaj dite. Pavarësisht politikave shtypse që Serbia ndjek ndaj shqiptarëve, deputeti Shaip Kamberi, i cili ka ngritur flamurin kombëtar në parlamentin e Serbisë, nuk e përjashton që një ditë edhe flamuri i Kosovës të valoj aty. Me shumë dëshirë për presi momentin. Do të thotë që do ta bëni së shpejti. Besoj që relaksimi, fillimi i zbatimit marrëveshjes do të jetë diçka që duhet hap rrugë. Është e pashmangshme që normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë të ndodhë. Shqiptarët në Luginën e Preshevës përveç simboleve të Kosovës nuk guxojnë të përdorin as simbolet kombëtare, pasi ato ndalohen arbitrarisht nga qeveria e Serbisë. Në 16 vjetorin e shtetësisë është bërë dorëzim pranimi dokumenteve të para në Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë. Të pranishëm në ceremoninë në nënshkrimit ishin kryeministri Kurti bashkë me drejtuesin e institutit Atdhe Hetemi e përfaqësuesin e asociacionit të familjarëve të zhdukurve Ahmet Grajqevci, i cili deponoi dëshmitë e para të krimeve serbe. Pas kësaj ceremonie u hap edhe një ekspozit e krimeve serbe bashkë me listën e të zhdukurve nga disa komuna. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Josep Borrell, ka dhënë detaje për takimet që ka zhvilluar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić në marginat konferences së sigurisë në Munich. Përmes një postimi në platformën X, Borrell ka thënë se vetëm normalizimi raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë ofron paqe në rajon. Stabiliteti qëndrueshëm dhe paqja në rajon mund të arrihet vetëm përmes normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Rruga drejt kësaj qëm përmes dialogut lecuar nga BE-ja, ka shkruar Borrell në postimin e tij në platformën X. Pas takimit të një dite më parë, kryeministri Kurti ka përsëritur kërkesën që marrëveshjet e dakorduara me Serbinë të nënshkruhen dhe që Kosovës të hiqen masat e vëna nga Bashkimi Evropian. Shikues të nderuar, të gjitha këto që ndoqët ishin informacionet që kemi përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 23. Ju faleminderit për vëmendje, natën e mirë dhe miru pafshim.